Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Epopeja UÇK-s mblodhi dje deputetët në një seancë solemne 25 vjet pas lavdisë së familjes Jashari në Prekaz. Aty u than se data 5, 6 e 7 mars do të mbesin në kalendarin e historisë si data të dinjitetit, heroizmit, krenarisë e lirisë. Para deputetëve, mesazh dha edhe Rifat Jashari. A i kërkoj opozitës dhe pozitës që ta ke një gjuh e një qëndrim për të ndarë një herë për gjithmonë nga Serbia. Si rallëher, seanca e sot me kuvendit nisi me Duar Trokitje. Ishte arritja e Rifat Jasharit që ngritin e këmbë të gjithë të pranishmit. Në foltore nuk mungoj edhe emblema ushtrisë shlirimtare të Kosovës e cila u vendos nga deputetët Ganimete Musliu e Time Kadriaj. Me intonimin e himnit dhe një minut heshtje për trënët e luftës, nisi edhe kjo seancë. Një mesazh për politikanët e vendit e pati përfaqësuesi i familjes Jashari. U kisha preferu që të rritë një gjuhë, një qëndrimi edhe të kalujem këtë sfidë që kemi përpara. Dohëm një herë për gjithmonë për Serbia e tani kemi kohë mu morë me tjerat. Me nderime të larta për familjen Jashari dhe sakrificën e tyre, liderët e vendit e kujtuan marsin e 1998-s. Kushtrimi i dhënë me 5 mars nga komandanti legendar Adem Jashari, bashkë me familjen e ti, ishte kushtrimi i mobilizimit të vajzave e djemve të UÇK-s, të cilët përgjatë 3 ditëve të betejës në Prekaz, në një përballje heroike me forcat të regjimit gjenocidal të Serbisë, fituan për jetësinë. Familia e Xher Jashari, tre breza në kullën e tyre shekullore, në tokën e lashtë të stërgjyshërve, nga Basi Shaban e deri te Blerimi i Vogël, e shpallën lirinë e popullit ton dhe e mbrojtën atë deri në vetflijimin e tyre të plot. Në historinë e UÇK-s të Kosovës, rezistenca e Jasharëve të Prekazit dhe figura e Adem Jasharit janë themeltare dhe qendrore. E të tilla do të mbeten për jetë. Edhe përfaqësuesit e partive kujtuan të rënët derisa nuk lanë papërmendur edhe luftëtarët që po gjykohen në Hagë. Marsi i Jasharëve dhe i UÇK-s tregon fuqishëm se lufta çlirimtare e Kosovës nuk zhbëhet, nuk harrohet, nuk tjetërsohet e as nuk gjykohet. Në këtë ditë lavdishme shëmbullore, na mungojnë bashkëruktarët e Adem Jasharit, që nuk ju ndonë rrugës ti deri në bërjen e Kosovës shtetë lirë të pavaru. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, e Recep Selimi. 25 vjetë më parë, me sthirive monumentalit brezave në përisëri, në familjen Jashari, Adem Jashari, Hamës Jashari, Shaban Jashari dhe 56 antarë të familjes të afërm e bashkë luftetar, ranë në altarin e lirisë. Lufta dhe sakrifica e Jasharëve mobilizoi shqiptarët gjithandej botës për të bashkuar në luftën për liri. Këto përgatitje që u bën për nder të epopesë së UÇK-s mblodhen në seancën solemne ish president të vendit, diplomat, përfaqësues të FSK-s, OVL-së së UÇK-s e shumë personalitete të tjera. Aktivitetet për shënimin e përgjetorit të 25 të ngjarjes historike epopeja e UÇK-s që nisi me datën 5 mars do të përfundojnë sonte. Në ditën e tretë të epopes, fillon ndezja e flakadanëve në Kosovë, duke vazhduar me natën e zjarëve në Prekaz, që shënon edhe përmbylljen e manifestimit gjithë popullor. Nata e zjarëve do të mbahet edhe në Prishtinë. Nga komuna, thanë se kjo është viti i dytë që kryeqyteti e shënon epopejën e UÇK-s për të vazhduar kështu traditën e përkujtimit të luftës dhe sakrificës së njerëzve tanë për liri. Tek në muajin shtator, pritet të filloj konservimi i kullave të Jasharajve, i cili ishte planifikuar të niste në vidin 2019. Drejtori i Agjencisë për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale thotë se këto kulla do të mund të bëjnë ballë kushteve atmosferike edhe për pak kohë, derisa shprehet se ka pasur zvaritje të procedurave. Kushteve atmosferike s'do të mund të bëjnë ballë edhe për shumë kohë. Vendi i cili u bë udhërëfyes për lirinë e Kosovës e u bëri ball granatimeve të shumta, nuk dihet nëse do të mund t'i bëj ball edhe kohës.
Kjo pasi as në 25 vjetorin e epopesë UÇK-s nuk arriti të nisë restaurimi i kullave të jasharëve, i cili është vlerësuar si tejet i rëndësishëm. Renovimet në këtë kull pritet të nisin tek në shtator të këtij viti, e që përfundimi i gjithë restaurimit thuhet se do të marrë shumë kohë. Shtëpitë ku ka zhvilluar betejën familja jashare, si pas eksperte, mund t'ju qëndrojnë kushteve atmosferike, me përjashtim do një termometër ose diçka tjetër, përndryshe kushteve atmosferike mund t'ju përballojnë edhe për një kohë të shkurtër. Është një punë që shkon shumë ngadalë dhe mendoj që është e vështirë që si vjet të pritet të përfundojnë konservime. Nga Ministria e Kulturës shprehen se në kullat e jasharëve nuk është bërë asnjë ndërhyrje emergjente, për shkak se janë në prag të shpalljes së konkursit ndërkombëtar për masterplanin e tërë kompleksit. Këtë muaj është parapar shpallja konkursit ndërkombëtar që do të shpjerë në finalizimin e projektit të kompleksit Memorial Adem Jashari. Ndërsa restaurimi kullave si dhe implementimi projektit do të jetë fazë pasuese e projektit të përgjithur. Ky kompleks, pavarësisht gjendjes në të cilën është, pret e përcjell qytetarë të shumë gjatë gjithë kohës, e sidomos në data të veçanta. Kur thon vetëm nga 1 janari deri me 5 mars, dikun mbi 110.000 vizitorë, kjo ta tregon sa njerëz janë të interesuar dot për këtë vend. Konservimi i kullave të jasharëve ishte planifikuar të niste në vitin 2019. I dërguari speciali Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, pritet që këtë javë të qëndroj për vizitë zyrtare në Kosovë. Si që raportojnë mediet, përveç zyrtareve qeveritarë, Lajçak do të takohet edhe me lider të partive opozitare. Kjo është vizita e pare e Lajçakut në Kosovë që nga takimi i datës 27 shkurt. Me ftesë të autoriteteve franceze, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku do të qëndrojë për vizitë zyrtare në Paris. Në njoftimin e LDK-s thuhet se gjatë ditëve në vijim Abdigjiku do të takohet me zyrtar institucional të shtetit të Francës për të diskutuar lidhur me zhvillimet e fundit politike, dialogun dhe për rrugën integruese të Kosovës në strukturat euroatlantike. Agjencia për Informim dhe Privatësi ka paralajmëruar padi kundër Partisë Social-Demokrate. Sipas kësaj agjencie, ky subjekt politik i shpalosi të dhënat personale të qytetarëve në një aksion para objektit të qeverisë të hënën, gjë që është e ndaluar me ligj. Një protest simbolike me këto nënshkrime organizua nga Partia Social-Demokrate. Sipas saj, duke e braktisur peticionin me mbi 200.000 nënshkrime kundër themelimit të asociacionit, qeveria e ka braktisur vullnetin qytetar. Prezidentja Vjosa Osmani ka uruar mësimdhënësit me rasin e datës 7 mars, duke i konsideruar ata heronjë të dijes. Prezidentja tha se mësuesit tanë janë ndëshmuar në kohë shumë të vështira, andaj janë heronjë të dijes. Osmani shtoi se mësuesit nuk janë vetëm persona që japin dituri, por edhe mentor, udhëzues dhe burim frymëzimi. Në Kosovë dhe në të gjitha trojet shqiptare shënohet 7 marsi dita e mësuesit. Ministri i Arsimit Albria Nagapci i ka uruar mësimdhënësit në ditën e tyre. Nagapci është shprehur se kjo ditë bën pjesë në ditët me më rëndësi të historisë kombëtare. Ajo thot se si ish mësimdhënëse e njeh mirë dhe e vlerëson punën e mësimdhënësve. Dashur mësimdhënës, po shënojmë sot një ditë të rëndësishme të historisë kombëtare. 7 marsi, ditën e mësuesit dhe të shkollës shqipe. Dita që simbolikisht shënon rrugtimin e gjatë të zhvillimit dhe avancimit të shoqërisë shqiptare. Të një pune të jashtëzakonshme dhe një përpjekje të parrishtur për të ndriçuar rrugën e brezave të tërë.
Në Kosovë shënohet dita e mësuesit. Kjo ditë është një festë e cila u kushtohet mësimdhënësve të shkollave dhe universiteteve. Në Kosovë, kjo ditë i gjenë mësimdhënësit jo dhe anç të kënaqur me kushtet e punës dhe me vlerën e koeficientit të pagave. Kryetari i Sindikatës së Arsimit Rahman Jashara i tha për Radio Kosovën se asnjë punëtor i arsimit që nga qerdhet e deri në arsime lartë nuk janë të kënaqur me vlerën e koeficientit për paga. Gjatë ditës shënohen aktivitete për nder të 7 marsit, ku do të ndahet edhe çmimi i Shaban Jashari për mësimdhënësin e dalluar të vitit. Ndërkaq do të hapet ekspozita studentëve lidhur me historikun e Abetarës dhe të librit Shqip ndër vite, si dhe do të mbahet simpoziumi shkencor për mësimet e nxjerra nga vlerësimet dhe testet ndërkombëtare. Në anën tjetër, kryetari i kryeqytetit Përparim Rama do të ndajë mirënjohje për të gjithë mësimdhënësit e shkollave të Prishtinës, të cilët do të pensionohen këtë vit. Gres Krasniqi, vajza e ish zëdhënësit të UÇK-s Jakub Krasniqi, ka publikuar në rrjetin social një fjalim të babait të saj në gjykatën speciale. Gresa ka cituar baban, kur ai kishte thënë: "Jam arsimuar për mësues, por jam detyruar të luftoj." Ajo këtë e ka bërë në shenjëndërimi për ditën e mësuesit. Është arrestuar një grua në Prishtinë për shkak të dyshimit se merrej me prostitucion. Policia njofton se ajo u arrestua në një lokal masazhi. Janë gjetur dhe sekuestruar një telefon dhe 35 euro. Në lidhje me rastin është konsultuar dhe prokurori shtetit me vendim të cilit të dyshuara pas intervistimit është dërguar në mbajtje. Rasti vazhdon të hetohet, njoftohet në raportin 24 orësh të policisë së Kosovës. Ministri jashtëm i Kinës fajsoi të martën Shuban për rritjen e tensioneve mes Washingtonit dhe Pekinit, ndërsa shtoi se nëse Shuba nuk e ndryshon rrugën e saj, do të ketë konflikt dhe konfrontim. Shtetet e bashkuara duhet të ndryshojnë qëndrimin e tyre të shtrembëruar ndaj Kinës ose do të pasoj konflikti dhe konfrontimi, ka deklaruar të martën ministri jashtëm i Kinës, duke mbrojtur qëndrimin e saj ndaj luftës në Ukrainë dhe duke mbrojtur lidhjet e saj të ngushta me Rusinë. Shtetet e bashkuara ishin angazhuar në shtypjen dhe kontrolin e Kinës në vend që të angazhohen në konkurrencë të drejtë dhe të bazuar në rregulla, ka thënë ministri i jashtëm Qin Gang në një konferencë për media në marginat e një takimi vjetor të parlamentit në Pekin. Perceptimi dhe pikpamjet e shteteve të bashkuara për Kinën janë shtrembëruar seriozisht, ajo konsideron Kinën si rivalin e saj kryesor dhe sfidën më të rëndësishme geopolitike. Kjo është sikur pulla e parë në këmishë të vendoset gabim. Marrëdhëniet mes dy superfuqive kanë qenë të tensionuara për vite me radhë për një sër çështjesh duke përfshirë Tajvanin, tregtinë dhe së fundmi luftën në Ukrainë. Kina ka refuzuar të dënoj pushtimin dhe ka mbrojtur ashpër qëndrimin e saj ndaj Ukrainës, pavarësisht kritikave perëndimore për dështimin e saj për të veçuar Rusinë si agresor. Kina gjithashtu ka mohuar me forcë akuzat e Shteteve të Bashkuara se ka konsideruar furnizimin e Rusisë me armë. Marrëdhëniet janë përkeqësuar edhe më shumë muajin e kaluar, kur Shtetet e Bashkuara rrëzuan një balon në brigjet lindore të SBA-s, për të cilën thuhet se ishte një pajisje spionazhi. Ukraina zotohet se do ta mbrojë Bakhmutin, ndërsa forcat ruse vazhdojnë përpjekjet për ta marrë ato në një nga betejat më të gjata që kur ka nisur lufta në Ukrainë. Ushtarakët e lartë të Ukrainës janë zotuar se do të vazhdojnë të mbrojnë qytetin lindor të Bakhmutit, ka thënë presidenti Volodymyr Zelensky, ndërsa forcat ruse luftuan për të forcuar rrëthimin dhe për të siguruar fitoren e tyre të parë të madhe në fush betejë në më shumë se 6 muaj. Forcat ruse janë përpjekur të marrin Bakhmutin prej muajsh, që e konsiderojnë një hap drejt objektivit për të marrë të gjithë rajonin e Donbasit. Por strategët perëndimor thonë se kjo do të ishte më shumë një fitore e Pirrës, duke pasur parasysh kohën dhe viktimat e pësuar. Trupat ukrainase kanë përforcuar pozicionet në perëndim të qytetit në një përgatitje të dukshme për tërheqje të mundshme, por duket se nuk kanë vendosur të tërhiqen.
Zelenski tha se ai diskutoi për qytetin me komandantin rajonal dhe komandantin e përgjithshëm të Ukrainës dhe të dy kishin thënë të mos tërhiqemi dhe të forcojmë mbrojtjen. Komanda një zëri mbështeti këtë pozicion, nuk kishte pozicione tjera, i thash komandantit të përgjithshëm të gjente forcat e duhura për të ndihmuar djemta në Bakhmut, ka thënë Zelenski në fjalimin e tij të natës të hënën. Në fush betej ushtarët Ukrajinas kanë zbrapsur më shumë se 140 culme ruse gjatë ditës e kaluar, njoftoi ushtria Ukrajinase në një deklaratë të martën. Ukraina mund të ndjek një tërheqje graduale luftarake për të lodhur forcat ruse përmes luftës së vazhdueshme, thuhet në një vlerësim të Institutit për Studimin e Luftës me qendër në Washington. Betejë në Bakhmut ka varfëruar rezervat e artilerisë nga të dyja anët me mira predha të lëshuara çdo ditë përgjatë frontit lindor dhe jugor, ndërsa aleatët evropian të Kievit po punojnë për një marrëveshje për të siguruar më shumë municion. Të nëruar shikues, ishte kjo thara për këtë edicion të lajmeve. Bashkë takohemi në edicion orës 13:00. Mirupafshim.